Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Tërmeti fort me magnitudën 5.2 ball në këtë vend të Ballkanit. Kohët e fundit në Ballkan kanë filluar tërmetet dhe lëkundjet sizmike janë ndier kudo. Në vendet fqin ka pasur episode të tërmeteve me magnitudë të vogël. Në Shqipëri gjithashtu ka pasur disa herë dhe tërmete me magnitudën rreth 3 ball. Tashmë në shtetin fqin, Greqi, ka pasur një tërmet I cili ishte me një magnitudë relativisht të lartë. Një lëkundje toke me magnitudën 5.2 është regjistruar në Greqi. Tërmeti ka goditur shtetin Elen mëngjesin e sotëm në zonën e Evia, transmeton Shikopik News. Si pas medjave greke, lëkundjet sizmike janë ndjerë dhe në zonat të caktuara të Athinës. Tërmeti ra në një thellësi prej 14.2 km nën tokë, teksa 7 minuta më vonë një tjetër tërmet goditi zonën në të njëjtën epiqendër. Pas lëkundjet ishin më të lehta, me magnitudën 3.7 dhe thellësi 5 km nën tokë. Nga tërmeti nuk ka raportime për persona të lënduar, por pati disa dëme materiale në disa dyqane. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.